Mundoșenice ne listă ne proiecteve, pro ca proiecte, përveç proiecteve infrastrukturore, hekurudhore dhe rrugore, edhe ato që lidhen me energjinë. Dhe çështja e energjisë që sot është bërë pra një temë gjithandej dhe siç e thash edhe më herët, kur Unioni Evropian mendon që të avancojë bashkëpunimin e shteteve në mesveti për të krijuar edhe një union të energjisë, është interesuar pra që edhe ky jetë, themi energjetik, të ketë bazat e veta në rajon, të cilat pastaj do të integrohen në të ashtu quajturin rjetin pra transnacional të Evropës pra për energjin, i njejtë sigur se është ai për transportin. Pra ndaj edhe ne, si qeveri respektive, së bashku me qeveri të shteteve të tjera, në të trasë po flasë për Kosovën, me shtetet si Macedonia dhe Malezi, po ashtu pra dhe aty do të bëhen studime për t'i parë të gjitha alternativat ekzistuese, po edhe ato të mundshme në mënyrë pra që të kemi një treg të përbashkët. Pikërisht kjo shtys ose kjo iniciativë e qeverisë shqiptare me qeverinë të Kosovës për të krijuar realisht një treg përbashkët mund të shërbejë një nukël shumë i mirë për të gjithë rajonin. Jo se nuk ka politika integruese energjetike, jo dini që ka një komunitet të energjisë, komunitet evropian të energjisë i cili i promovon këto, por duke u nisur nga disa hapa konkret, ashtu siç kanë filluar dhe vendet e skandinave, vendet e rajonit do të kenë një interes madh, pasi janë tregje të vogla, pra janë vende të vogla, jo me tregje të mëdha të zhvilluara dhe do të ishin interesin e gjithë saj hapësire të Evropës Jugëlindore të krijonte një treg vërtet përbashkët që do të ishte më likuid nga ana financiare dhe do të atraktonte investime, sepse në fund fundit energjia është dhe një model ekonomik i cila mund të shërbejë shumë mirë për investime të huaja, aq të nevojshme për të gjitha vendet tona për punësimin, zhvillimin ekonomik. Për çështjen e zhurit, ju e dini që kemi qenë në diskutim edhe më parë, ka të bëjë me shfrytëzimin e ujërave ndërkufitare, është një çështje që po diskutohet, do të diskutohet në vazhdim me palën kosovare për të gjetur gjithmonë mirë kuptimin brenda hapësirave që lejon edhe drejta ndërkombëtare, por dhe interesit dyja vendeve për shfrytëzimin sa më të mirë të ujërave të përbashkëta. Thank you.